إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم صل وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وتابعين وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين وبعد. Falënderimi takon Allahut Azza wa Jall, për ti ndihmë kërkojmë vetëm prej Allahut Azza wa Jall, falje për gabimet tona kërkojmë. Kënë e udhëzon Allahu Azza wa Jall, askush nuk ka mundësi të devijoj, dhe kële Allahu Azza wa Jall në devijim në humbje, askush nuk ka mundësi të udhëzoj pas tij. Salatet, selamet, përshëndetet tona më të përzemërta ja dërgoj pejgamberit ton Muhammedit alayhi salatu wassalam, familjes së tij të ndershme dhe shokëve të tij besnik dhe mbi mbar besimtarët të cilët e pasojnë në rrugën e pejgamberit deri në ditën e gjykimit. Vëllezër të dashur besimtar, padyshim që çdo njeri, e sidomos çdo besimtar, duhet ta kuptojë që kjo dynja është dynja e sprovave, dynja e brengave. Jeta e kësaj bote ka sfida të ndryshme. Jeta e kësaj bote kërkon angazhim dhe sakrificë dhe durim. Çdo besimtar duhet ta di që në këtë botë nuk është bota dhe jeta e rahatisë. Çdo njeri i mençur duhet ta kuptojë që jeta e kësaj bote është një jetë ku njeriu do të fitojë shpërblime krahas angazhimeve që i ka, krahas obligimeve që i kryen dhe krahas mbrojtjes së tij që mbrohet nga ato ndalesa që e ka ndaluar Allahu Azza wa Jall. Jeta e kësaj bote është jetë që kalon, por e rëndësishme shumë për njeriu, sepse në këtë jetë njeriu mund ta fitojë mëshirën e Allahut Azza wa Jall. Me këtë jetë do ta fitojë kënaqësinë e Allahut Azza wa Jall nëse është i udhëzuar në rrugën e Zotit, dhe po me këtë jetë do ta fitojë shpërblimin më të madh, xhennetin e Allahut subhanahu wa taala, ku do të jetë njeriu i përhershëm në të. E nëse e kuptojmë botën kështu, e kuptojmë këtë botë që ka sfida, ka probleme, ka ngarkesa, padyshim që neve si besimtar duhet që për t'i tejkaluar këto sprova dhe këto brenga dhe këto fatkeqësi, sikurse që ka ndodhur në ditët e fundit anë mban Kosovës dhe rajonit, pra vërshime, ujra e kështu me radhë. Në këto fatkeqësi njeriu duhet me përkujtu më shumë se kur Allahun subhanahu wa taala, më shumë se kur për ta kujtuar se kjo jetë është jetë e sfidave, jetë e sprovave, jetë ku ka probleme. Andaj, njeriu kur është i lidhur me Allahun subhanahu wa taala, dhe kur e kupton jetën kështu, dhe kur e kupton caktimin, kadan dhe kaderin, çdo gjë që na ka përcaktuar Allahu Azza wa Jall, për besimtarin është hajër. Pajtohu se është hajër për ty, është më mirë për ty. Edhe durimin që ka e bën, do shpërblesh, dhe fatkeqësinë që e ke pasur këtë në dynja, do shpërblesh tek Allahu subhanahu wa taala. Dhe pejgamberi sallallahu alaihi wasallam për këtë arsye tha, është çudi, është për të çuditur me çështjen e besimtarit. Çka do që ndodh me besimtarin është hajër, si e mira se e keqja. Nëse o godet ndonjë e mirë, është falendërues ndaj Allahut Azza wa Jall, edhe kjo është më mirë për te. Edhe nëse o godet ndonjë fatkeqësi, duron, edhe kjo është më mirë për te. Pra, në çdo mënyrë, besimtari i cili pajtohet me caktimin e Allahut subhanahu wa taala, si në të mirë,
si në të keqe do shpërblehet për Allahut Azza wa Jall. Dhe pejgamberi sallallahu alaihi wasallam thot: do të vazhdojnë sprovat ndaj besimtarit njëra pas tjetrës. Dhe don që Allahu Azza wa Jall për këtë besimtar kur të ecë ky nëpër tokë, të ecë pa mëkate. Në një hadith tjetër thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam: Allahu Azza wa Jall prej urtësisë së tij është që besimtarin do ta sprovojë në këtë botë. E sprovon besimtarin në këtë botë që ta pastroj prej mëkateve e që mos t'ja lë dënimin, dëshkimin për botën tjetër. Kurse kujt ja dën Allahu Azza wa Jall të keqen, nuk e sprovon në këtë botë, e lën që për shkak mëkateve që i ka bërë dhe mosbesimin ndaj Allahut, e lën për ditën e gjykimit ta ndeshkoj atje. Vëllezër të dashur besimtar, këto sprovat këtu në dynja, telashet, fatkeqësit, kanë një fund dhe mbarojnë. Ajo që ka mbetet është shpërblimi tek Allahu subhanahu wa taala për shkak durimit që e ke bë. Në ditën e gjykimit, kur besimtarët do të futen në xhennet, dhe të thërritet një besimtar i cili ka vuajtur më së shumti në fytyrë të tokës, që nga Ademi a.s. deri në ditën e gjykimit. Një të futme në xhennet dhe pyetet: a ke vuajtur ndonjëherë në botë? Thot: kur nuk kam vuajt në botë. Gjitha vuajtjet i haron besimtari, ajo çka ngelet vetëm se shpërblimi i sabrit, i durimit që e ka bërë këtu në këtë botë. E lusim Allahun Azza wa Jall të na udhëzojë në rrugën e drejtë, të na falë mëkatet. E qulu qawli hadha wastaghfiru li wa lakum. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wa afdalu salatu wa tamu taslim ala nabina Muhammedin sallallahu alaihi wasallam. Falenderojmë Allahun Azza wa Jall, salat dhe selam të dërgojmë pejgamberit ton Muhammedit alaihi salatu wassalam. Vëllezër të dashur besimtar, thot Allahu subhanahu wa taala në Kur'an: "Wa man yu'min billah yahdi qalbah." Dhe kush i beson Allahut Azza wa Jall, Allahu do t'ja udhëzoj zemrën e tij. Komentatorët e Kur'anit kanë thënë: pra kush e beson Allahun Azza wa Jall, realisht që duhet më u besu Allahu subhanahu wa taala me kushtet e besimit, duke besuar në caktimin e Allahut subhanahu wa taala, duke besuar që çdo gjë që vjen prej Allahut Azza wa Jall për besimtarin është hajër. Allahu asnjëherë nuk mendon keq për besimtarin. Asnjëherë. Allahu nuk ja don të keqen besimtarit. E nëse njeriu besimtar e beson kështu Allahun subhanahu wa taala, kanë thënë dietarët, ja udhëzon Allahu Azza wa Jall zemrën e tij. Qysh ja udhëzon Allahu zemrën? Kanë thënë në fatkeqësi, në sprova, në telashe çka i ka, ajo është i pajtimit me caktimin e Allahut subhanahu wa taala. Kështu që o vëllezër të dashur, nëse dikë e godet ndonjë sprov, ndonjë fatkeqësi, ndonjë breng, e para çka duhet prej besimtarit, kërkohet që numër 1, me duru. Me duru. Me qenë durimtar. Numër 2, me qenë i pajtimit me atë sprov që ka ardhur prej Allahut, elhamdulillah. Me qenë i pajtimit që do të shpërblehet tek Allahu subhanahu wa taala. Me qenë i pajtimit që Allahu ta do më shumë të mirën se sa ti çka din për vetveten tënde. Edhe e treta, falenderimi. Me falenderu Allahun subhanahu wa taala. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam thoshte edhe në momentet e fatkeqësive, sprovave, thoshte: elhamdulillahi ala kulli hal, elhamdulillah, falenderimi Allahut Azza wa Jall për çdo gjendje dhe në çdo gjendje. Vëllezër të dashur, pa ata njerëz që janë sprovuar dhe kanë duru, ka shpërblime shumë të mëdha.
Allahu Azza wa Jall thuaj se për çdo veprim ka thënë kush e fal namazin e ka kaq problem, kush e bën atë ka kaq problem, ka shpërblime për atë vepër, ka shpërblime për këtë vepër. Për sa për lidh, për durimtarët, thotë Allahu Azza wa Jall do t'i shpërblej pa llogari. Nuk tregon me sa, por thotë do t'i shpërblej Allahu Azza wa Jall pa llogari. Allahu durimtarin e shpërblen këtu në dynja. Allahu durimtarin e shpërblen padyshim edhe në xhennetin e tij. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam thot për një prind i cili ka humbur djalin e tij, ka vdekur djali i tij, thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, Allahu i pyet melekët, çka bëri robi im kur ja morët atij bebzën e syrit? Thot, ai rob të ka falenderu ty, ka duru edhe të ka falenderu ty. Thot Allahu, ndërtojani një pallat në xhennet dhe quajeni pallati i falenderimit. Ky pallat i takon atij durimtar i cili ka dëruar ndaj sprovave. Allahun e lutim që të na bëjë prej durimtarëve në çdo moment. E lutim Allahun subhanahu wa taala që të na shpëtoj prej sprovave që nuk mundemi me i duru. E lutim Allahun azza wa jall na largoj brengat tona, gajlet tona. E lutim Allahun subhanahu wa taala ti ndihmoj besimtarëve kudo që të jenë nëpër botë. E lutim Allahun azza wa jall ti ndihmoj gjithë atyre njerëzve të cilët gjatë këtyre vërshimeve patën brenga dhe telashe dhe humbje. Si dhe falenderojmë Allahun azza wa jall që nuk pat humbje në jetë dhe në shpirtra të njerëzve. E lutim Allahun azza wa jall të na udhëzojë neve dhe përmes neve të udhëzojë dhe të tjerët. E lutim Allahun azza wa jall të mëshirojë të vdekurit tan. E lutim Allahun subhanahu wa taala ku të ndajmë prej kësaj dynjaje, të ndahemi duke qenë Allahu azza wa jall i kënaqur me neve. Amin e amin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Wa aqimus salat. Inna salata tanha anil fahsha'i wal munkar wa la dhikrullahi akbar. Wallahu ya'lamu ma tasna'un.